Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Koalicioni Maqedonia Jote njofton garantimin e 61 mandateve të deputetëve. Lideri i Vëmërorë të PPS Istre Mickovski tha se janë drejt përfundimit bisedimet me deputetët me këtë shumicë qeverisë. Qeveria Mickovskit mund drejtojë dhe vetëm me pandimin e koalicionit vlen. Megjithatë, kryeu i Vëmërorë të PPS theksoi se përkundër sigurimit të shumicës nuk do të rriqet nga bisedimet me koalicionin për formimin e qeverisë së re. Mickovski tha se është optimist se së bashku me partnerët e koalicionit vlen do të arrijnë të sigurojnë shumicën e 2/3 me qëllim të garantimit të kabinetit qeveritar. Kjo nuk do të na tërheqë nga bisedimet e ardhshme me koalicionin vlen. Bisedimet po shkojnë në drejtimin e dur, deklaroi Histre Mickovski, kryetari i Vëmërorë të PPS. Përfaqësuesit e Vëmërorë të PPS dhe Vlen filluan zyrtarisht takimet për arritjen e marrëveshjes së bashkëqeverisjes. Takimi i parë u zhvillua në selinë e Vëmërorë të PPS, ku koalicioni Vlen u përfaqësua nga ekipi me të cilin gjitha partitë kanë deleguar njerëz. Ekipin negocues të Vlen e përbëjnë Azir Aliu, Visar Ganiu, Adnan Azizi dhe Bashkim Murtezi. Gjatë udhëheqjes së ardhshme qeveritare të respektojnë parimet e dakortuara të veprimit. Dinamizmi i fuqishëm i integrimeve në Bashkimin Evropian, lufta pa kompromis kundër korrupsionit e krimit dhe reformat ekonomike për një standard më të lartë jetese, njofton Vlen dhe Vëmërorë të PPS. Këshilli gjyqësor në Maqedoninë e Veriut reagoi pas deklaratave të fituesit të zgjedhjeve Histre Mickovski për shkrirjen e këtyre organeve të drejtësisë. Vetëm kur politikanat që vinë e ikin nga pushteti do të kuptojnë se drejtësia është tylla që mbetet dhe nuk është kukull as instrument për realizimin e interesave të dikujt, qytetarët do të kenë atë lloj gjyqësori që meritojnë, thuhet në reagimin zyrtar të Këshillit gjyqësor në Maqedoninë e Veriut. Më herët kryepartisë më të madhe maqedonase premtoi se do të shpërndajë Këshillin gjyqësor dhe Këshillin e Prokurorëve Publik si zgjidhje për një gjyqësor të pavarur dhe zgjidhjen e problemeve në këtë fushë. Nga Këshilli Gjyqësor thonë se janë të bindur se ky sistem në Republikën e Maqedonisë së Veriut ka kapacitet për të tejkaluar situatën pa reforma dhe shkurtime për të cilat askush nuk mund të parashikojë paraprakisht efektet që do të shkaktohen. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Ministri i Punëve të Jashtme i Greqisë vlerësoi se qeveria reagoi me reflekse jashtëzakonisht të shpejta pas betimit të presidentes së re të Maqedonisë së Veriut. Yorgos Gerapetritis sqaroi se menjëherë reagoi kryetari i Komisionit Evropian, kryetari i Këshillit Evropian, zëdhënësi i Bashkimit Evropian, NATO dhe shumë vende. Kjo fal politikës jashtme greke, e cila me reflekse të shpejta arriti ta ndërkombëtarizojë çështjen dhe do të vazhdoi me këtë, tha ministri i Punëve të Jashtme të Greqisë, Yorgos Gerapetritis. Marrëveshja e Prespës është marrëveshje që ka probleme të mëdha, por përfaqëson të drejtë ndërkombëtare të cilën duhet ta respektojnë sepse në bazë të kushtetutës është mbi çdo dispozitë tjetër ligjore, tha Gerapetritis, ministri i Jashtëm i Greqisë. Partia opozitare greke Syriza dënon, si thon ata, shkeljen e re provokative të marrëveshjes së Prespës nga kryetari i Vëmërorë të PPS dhe mandatari i ardhshëm i qeverisë së re, Histria Mickovski. Syriza kërkon që kryeministri i ardhshëm të harmonizojë pikpamjet e dimë të drejtë ndërkombëtare. Reagimi erdhi pasi Mickovski gjatë ditës së djeshme njoftoi se do të përdor termat Maqedoni vetëm pasi, sipas interpretimit të tij të marrëveshjes së Prespës, kjo nuk përbën shkelje. Syriza rikujton se marrëveshja e Prespës është pjesë e legjislacionit evropian dhe respektimi plot i saj është kusht i domosdoshëm për antarësimin e Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.